Komisioni për gara pranë Federatës së Futbollit të Maqedonisë pas rishikimit të ankesave me pretendime dhe dokumente për ndeshjen Shkëndija Akademia Pandev, inspektoi proces verbalin e përballjes së ligës së parë ndërmjet dy klubeve, pasi rishikoi detajisht raportin shtesë të delegatit dhe deklaratën e arbitrit të takimit të zhvilluar më 25 shkurt 2018 në Detov, në kuadër të xhiros së 21 në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë, vërtetoi gjendjen faktike. Komisioni për gara në rastin konkret vlerësoi edhe rrethana tjera që ndikuan në pasojat e ekipit të paraqitur si shkelse e rregullores, mirëpo nga dëshmitë e shkruara u vërtetua se bëhet fjalë për largim të lojtarit nga loja pas ndëshkimit me karton të kuq nga në arbitrit të ndeshjes. Marja e këti sankcioni kartoni kuq ka efekt pezullues dhe skuadra lojtaris e cilës ndëshkohet mbetet me një futbolist më pak në fush. Në pajtueshmëri me këtë, komisioni konstaton se klubi nuk ka bërë me qëllim shkelje të rregullores, për shkak se ekipi ka mbetur me një lojtar më pak për shkak të sankcionit të vendosur nga person zyrtar kartoni kuq. Pjesën e parë ka luajtur dhe ka përfunduar me një lojtar më pak. Sipas dispozitës së rregullores për gara është vërtetuar detyrimi i klubit për të nisur dhe përfunduar pjesën e parë me një futbollist nga vendi i cili nuk ka mbushur 21 vjet dhe detyrimi i klubit do të konsiderohej i shkelur nëse skuadra do të kishte ndërmarrë masën e drejtim të mungesës në lojë, për shembull të zvendësoj lojtarin gjatë pjesës së parë të një lojtari nga vendi që nuk ka luajtur kufirin e 21 vjetëve. Në rastin konkret klubi nuk ka ndërmarrë një veprim të tillë, por ka mbetur të luajë pjesën e parë pa një futbollist vendas që nuk ka kaluar 21 vjet për shkak të vendimit të personit zyrtar. Klubi pjesën e parë dhe gjithë ndeshjen e ka luajtur me një lojtar më pak. Në këtë drejtim, pasi komisioni vërtetoi se nga ana e klubit të paraqitur nuk është shkelur rregulla e nenit 20 paragrafi 3 nga rregulloria për garim në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë dhe ndaj klubit në fjalë nuk mund të ndërmerren kur farmasa ndëshkuese të para-para me nenin 100 paragrafi 1.10 e rregullores për gara.